Keni një ngjyrë tuaj të preferuar? Bojrat Fation kanë marka dhe kombinime pa fund për lyerjen brenda ose jashtë të shtëpisë tuaj. Tani me bashkëpunimin më të fundit me gigantin Vivekrom vjen me super çmime të rekomanduara direkt nga fabrika. Super Neopal 10 litra 5000 lek, Vive Plastike 10 litra 3000 lek, Vive Kryl 10 litra 6400 lek. Bojra Fation, një vetëm cilësim. Te kryqëzimi i Brylit, rruga e re që lidhet me Alidemin, Tiranë. Telefon 066 20 000 66.